Kam qenë prezent ku po vdisë njëri dhe pashë në momentin e fundit kur po i ditë shpirti u fiksua për një herë dhe shikoi lart djathtës e pastaj matjes e përsëri djathtës, shumë i fiksuar sa që syt i hapi shumë dhe mimika e tij u ndryshua pra shumë i fiksuar e me gojë hapur. Fillova të përmend me zë lash adetin, por personi nuk e tha atë. Njerëzit e pranishëm u trembën dhe me pyetën se përse po i ndodh kështu. Më pas disa vë tregova hadithin që tregon se ç'ndodh me njeriu kur i del shpirti. Pyetja është: A është kjo shenjë keqe për të? Personi nuk ka bërë asnjë vepër nga Islami. Ndoshta mund të jetë një shenjë keqe. Dhe që nga ajo ditë ai moment më shfaqet para syve çfarë duhet të bëj, Allahu e shpërbleft. Mundet që kjo të jetë një shenjë keqe për të. Aq më tepër që personi në fjalë nuk ka bërë asnjë punë të mirë nga feja islame. Një njeri i tillë është i denjë që vdes në këtë gjendje, pa shahadet. Dhe të çmerrohet kur shikon me lajket e azabit, cilat vijnë dhe i marrin shpirtin, Zoti na ruajt. E përsa i përket personit, duhet që kjo të jetë mësim për ta, për të pranishmit aty, për gjithë ata që na ngjojnë, dhe faktikisht të gjithë kanë gjuar për shenja të këqije të vdekjes, Zoti na ruajt. Të jetë mësim. Të bëjmë punë të mirë, të këshillojmë njerëzit tanë, të afërmit tanë, dashurit tanë, që të punojnë, të angazhohen, të falin namaz, të agjërojnë, të ruhen nga haramet dhe nga gjunahet, që Allahu i lartësuar të mundësoj një përfundim të mirë në këtë dynja. Lutju Allahu të lartësuar që ta heqë këtë mundim që ke.